Ky Big Brother pati një zbulim shumë fort, ishte Mona Miri Miri Mona Mona Miri Miri Mona. Monika! Unë du të du shumë fort, ti e di. Do kalojmë prap vitet me prap bashkë do jemi. Le ca thojnë këta, jo më mbajte, më mbajte, nuk ke mbajt ti, jo. Më ka mbajt vetja ime. Faleminderit gjithëve. Mbajte jotja. Shumë bukur. Kujdes mikrofonin. Po, aty nga ishte kur thoshte Miri, kujdes mikrofonin. Miri, Miri në dom gjumit. Po ajo në gjesit ishte e bukur ajo. Po në qo tani. Edhe shkoshin deri te atje. Ha? Jo, me foto ishte kur thoshte. Banor qo urgjent. Ky është informacion nga Urgjent. Po që ka ndodhur? Ka rast zjarr në fshat. Gjigu po jep informacion nga brenda. Jo, unë e jap. Ky Big Brother pati një zbulim shumë fort, ishte Mona Miri Miri Mona Mona Miri Miri Mona. Monika! Unë du të du shumë fort, ti e di. Do kalojmë prap vitet me prap bashkë do jemi. Le ca thojnë këta, jo më mbajte, më mbajte, nuk ke mbajt ti, jo. Më ka mbajt vetja ime. Faleminderit gjithëve. Mbajte jotja. Shumë.